Dhe të dashur miq, u rikthyem sërish në studio tani për të vazhduar edhe me bisedën e të ftuarit që kam për ditën e sotme. Sot do zhvillojmë një bisedë me kolegun ton të departamentit të sportit, zoti Sami Ademi, i cili tashmë po i numëron ditët, por edhe orët që dal deri në pensionim. Unë do ta quaj këtë intervistë ndoshta më shumë emotive, sidomos edhe për gjithë të rinjët që e duan edhe profesionin e gazetarisë. Me Samiun kemi shumë çka që të flasim në këto minuta. Sepse të jesh 35 vite pranë ekranit televizive dhe më saksisht të jesh edhe më shumë të gazetari sportit nuk është edhe e lehtë. Do flasim për shumë çka gjër e gjatë tani. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Po edhe faleminderit për ftesën. Kjo flet që keni një respekt dhe një nder ndaj mua, kështu që unë me shumë kënaqësi e pranova ftesën tënde apo tuaj. Jeni një redaksi kështu në miniatur, një redaksi e mirë, një redaksi që keni misafir çdo herë, të cilët e citin vëmendjen e opinionit dhe vetëm vazhdoni kështu, besoj që do të shkoni larg. Shumë faleminderit. Atëherë fillimisht nga emri im, por edhe nga ekipi emisionit Ritmi i Ditës, si gjithë ekipi, të urojmë pensionimin. Ne do mërzitemi sa do pak, sepse energjia jote pozitive beso që do na mungojnë në zyrat tona më shumë. Faleminderit për këto fjalë të mira, Aida, por une vetëm fizikisht do të largohem nga kjo shtëpi, ndaj të cilës kam një respekt të posaçëm se kjo shtëpi çka më ka ofruar mu, rënë do një gazetar e përjeton këthe dhe është vërtet, është nder dhe respekt gjitha to aventura në thojza do them që i kam përjetuar gjatë tyre 35 viteve, pak edhe në radio, por 2 viteve të në radio, vite tjera deri në ditën e sotit në televizion dhe kështu që do të largohem me kujtime shumë të mira, se vërtet la këtu një ekip të mirë, me bazament të shëndosh, gazetar me perspektivë dhe ardhmëri, dhe besoj që edhe ju një ditë do t'ja leni dikujt tjetër, natyrisht. Vjen dita si sot. Falëshim. Nderuar, e keni filluar gazetarin dikun vitet 80 në Radio Shkupi, si që thate dhe po. Paraprakisht, që pas një kohë të shkurtër të kaloni në televizion dhe do ta përfundoni tani karrierën tuaj prej gazetarit sportiv. Është interesant se fillet tuaja gazetaristike kanë të bëjnë me temat sociale, të cilat i keni rrahur me shumë përkushtim dhe dashuri. Si kujtoni fillimin e profesionit të gazetarisë? Shumë pyetje interesante dhe pyetje e cila tash do s'do më ktheu 35 vite pas. Më kujtohet dita kur ka marrë ditën e parë këtu, Aida, ka qenë 6 mars 1988 në radio. Dhe jam kyç mëne në një emision Rini Sport Argëtim ku akoma ishte atëherë ish Federata Jugoslave. Ishte një emision me aktivitete të rinjëve, ku përfshije normalisht lidhja komuniste, asë që ke mund të imaginosh, asë që ke mund të imaginosh, ta njësish me diçka tjetër, pos me aktivitetet e lidhjes së rini socialiste atëherë. Dhe emisioni Rini Sport Argëtim ka përfshi aty emision, ka përfshi informacionet të cilat kanë të bëjnë me basketbolin, futbolin, handbolin, këto kanë qenë sporte kolektive të cilat kanë pushtuar majet më të larta të sporteve që po i përmendmi në ish Federatën Jugoslave në nivel evropian. Çdoherë ky shtet është stolis me medalje spaku të bronzë nga mega manifestime sportive, siç janë olimpiadat, samitet kontinentale, qofshin në futboll, basketboll apo sporte tjera e kështu me radhë. Dhe më pas një rastësi ndodhi, Aida mu ofrua një emision për fëmijë ta punoj. Kam punuar dhe emisione për fëmijë, tash më kujtu në këtë moment. I kam bë një emision Adelina Tahirit, i kam bë ka qenë klasa e 7-8, zbashku me Skender Raufin, të cilin e qmoj jashtë zakonisht, po e qmoj dhe mu më vjekes që kaliber të gazetarit të til, Rav Herlind dhe është pasuri e një televizionit, ta ketë pas një gazetar të til, e jo ta ketë. Kur jemi te Skender Raufi, se po të ndërprej, më falë, do citoj një gjëtë bukur që ka thënë dhe që do më ngele gjithmonë mua në mendje. Juve ju ka cilësuar si mi gjeni gazetarisë. Ashtu, une, Aida, kam fillu me tema sociale.
getot e shkupit, Kolumbia i ka sikariosat. I thonë sikariosa, getove të Kolumbis, ku atje nanat të shtrënguar nga skamja, i dërgojnë fëmijët e tyre merë me mend për 5.000 dolar, ja ka, i kanë shqitur, sikur në kohën e sklevërve, ja kanë shqitur njerëzve të Escobarit, të cilët ma vonë ata fëmijë janë regrutuar në diler, në hajna, në vrasës, e në çka jo, dërsa Brazili i ka favelat e vetë, getove u thonë favela, kam pas dëshirë të vizitoj, po atë privilegje pa Tartani, ishte në kampionat botëror në Brazil, e kështu me ratë. Pastaj tema sociale, tregu i kraut të thatë punëtorët të cilët nuk kanë çka të ofrojnë tjetër, pos kraun e tyre, fuqin e tyre, për ta mbajtur, për ta ushqyer familjen, kujtohet si sa da jo ura ku ndodhet sot në mes bit pazar, edhe une si nxënës i vitit të tretë gjimnaz, jo pa kërë kam dalë dhe kam qëndruar aty të vjen të më merë dikush, të punoj dhe normalisht të siguroj një meditje të cilat normalisht ato kanë qenë për nevoja personale. Mi gjeni gazetaris shqiptare, Skender Raufi, këtë epitet, këtë nof e kam nga ai, kjo është nder respekt i madh. Emisionet me tema sociale, mjeshtri i puseve, një djaloshi 17 vjeçari cili ishte i detyruar të qelë bunare, të qelë vetëm për ta mbajtur familjen, ka fshatën e gojës për ta siguruar. Geto ti përmendëm. Pastaj emisione Amra në botën e qorodirave, aeroplanat parën fluturimi, e shumë emisione tjera. Edhe një emision të cilë nuk do të harroj asnjëherë, jeta e natës në Shkup, ku i kam përfshit të gjitha ato elementet të cilat e përbëjnë natën, duke u nisur nga punëtorët të cilat punojnë në bitpazar, pastrusit e rrugve, kazinot, e shumë gjëra tjera, të cilat është e pamundët më kujtojnë tash, por gjitha ato Aida i kam punuar me dashuri dhe me një respekt të posaçëm, nga se gazeteria është profesionit të cilin e kam dashtë më shumë të njëtë dhe do të vazhdoj të adua dhe nuk dërzohë mas njëherë. Po thuaj se 35 vite në këto ambiente ku keni kaluar momente të mira, por ndo njëherë besoj edhe të vështira. Me qëfar mbresa, pas pak ditësh do t'i thoni lam të mira në servisi publik të Gjuhës Shqipe. E, Aida, do t'i them me mbresa emotive. Pra po them do t'i largohen vetëm fizikisht, shpirtrisht jo, çdo herë do të jem në mendime me servisin publik, programin e Gjuhës Shqipe, nga se këtu çka kam përjetuar, vështirë është të përjeton, mos them dikush tjetër, nga se tash mos t'i bje lavdat, po duke u falenduar këtij televizioni, kam pas nderin më vitin 2006 të jem 37 ditë në Gjermani, në Munir dhe Berlin, kampionati botëror në futboll. Pastaj viti 2012 në Londër, lojrat olimpike verore, ku me një vend kemi qenë mbretresha Elizabeta, e cila ndrojet para pak kosh, po Maradona, Pele, ishte aty këngëtari i Beatlesave, Paul McCartney, cili është i vetmi, është i gjallë, aty ishte Victoria Beckham, bashortje Beckhamit, shumë, Papa Benedikti, Shumë personalitetet të cilat është e pamundur të kujtohen. Ne nuk do mundemi t'i takojmë, sigurisht. Jo, jeta është e gjatë dhe nuk dihet me çka ballafaqohesh. Unë besoj se do ta keni atë privilegj. Kemi kohë deri në pension. Urojmë. Vjen dita shumë shpejt vjen dita. Urojmë që ta kemi atë privilegj edhe ne. I nderuar, për nga fahu jeni gazetari temave me përmbajtje sociale. Keni punuar shumë emisione me karakter social. Prej ka ju ka ardhur inspirimi fillimisht dhe motivet për t'i rrahur edhe temat sociale në fillim? Sepse një gazetari ri, unë do mendoja që do anonte më shumë nga jo pjesa e kulturës ose showbizit ose... Sot Aida ka ndryshuar gjërat, të gjithë vrapojnë pas showbizit, vrapojnë pas... Të rinjës. Normalisht internet e ka bërë të vetën, ne në fillet e parat gazetari kërë i bërë, që ka në karën nga Tanjugu, kemi qenë të detyruar ta për këtë,
dhe ta japin, ato kanë qenë lajme të dirigjuara, nga se dhe koha ka qenë e dirigjuar vetë, çdo gjë në shërbim të lidhjes komunistëve të jugoslavistë. Prej nga më kardh inspirimi, i përmend e getot, unë vetë jam rritë në njërën nga getot e Shkupit, jam rritur në Serav, jam rritur, e pastaj në moshën 15 vjeçare, jam i shpërngur për aty, kemi dalër në një lazit tjetër, ku jam edhe sot e kësaj dite. Ato kanë lindur në moment dhe disi i kanë pasën në shpirt, i kanë pasë ato tema, në brendin shpirtrore dhe gjdojrë kanë thënë ato të më ipët rasti që njerë ti trajtoj këto tema dhe ti nxjeri në pah, ti nxjeri në opinion, në vuajtjet, kushtet e vështira, baticat dhe zbaticat me të cilat përbalen në balafaqohet populata jonë, me rëvement në Gazibav, deri para pak kosh nuk ka pas asnyje sanitare nuk ka pas. Sot Gazibaba ka marrë një imazh diametralisht konvergjent me të kaluarën. Shofim ndërtesa, shofim shtëpia të reja, por me zate rrugët janë të ngushta dhe ajo është mbetet geto. Dhe asgjë ma pak, asgjë më shumë. Tema tjera me përmbajtje sociale, thash, vetë i kam pas dëshirë dhe do të vazhdoj nëse më jepet rasti, prap t'i punoj, pse jo, nuk është zvon asë njerë për asgjë, kur ka njëri u shëndetin për asë gjë, thash, e pas taj vinë. Tjerat. Normalisht. Pas kësaj aventure gazetareske fillon një aventurë tjetër në gazetarinë televizive ku do t'i përkushtoheni me shumë dashuri dhe motivim gazetarisë sportive. Na thoni pak për ato fillimet, se vendoset të kaloni në sport, çka ju shtyri që të merreni me sport? Unë vetë kam qenë sportist në rini, kam pas nderin të luaj në Kaçarik, luaj një 5 vite për Lepensin e Kaçarikut, pasare për një skuadër tu. E kam dashur sportin si fëmijë shumë. Dhe erdi koha kur programi filloj të zhvillohet step by step, hap pas hapi. Kur ka marrë dhe i dan fillim, ka pas 3 herë gjatë nga 15 minuta program. 15 minuta lajme, pas lajmeve një emision muzikor, ku gjdo fjalë e asoj kënge ka qëndash të përkthehet. Dhe me Denis Shabanin, njemi themeluës të redaksisë së sportit, dhe fale redaksisë së sportit, kemi qenë të privilegjuar, thash, kampionati botëror, futbol, pastaj samiti kontinental në Paris, 35 ditë, lëreat olimpike verore, si që përmenda, e shumë në gjarë tjera, kampionati botëror në handball, para 4 vite shka qenë, aty kom pas derin të komentoj drejt për drejt, ndeshin Spanja-Brazili, në pranin e 28.000 shikuesve, a palestër sportive. Wow. Me rëmëmend, aty gjitha mega yjet botëror vinë, bajnë koncerte e kështu me radhë. Ajo palestër sportive përshtatet si pas ngjarjeve ju përshtatet. Dhe pastaj shtëpia filloj t'i blej dhe të investoj në mega ngjarje sportive si që është Liga e Kampionëve Evropian, Liga Evropa, tash edhe Liga e Konferencave, pastaj në NBA, basketbolli amerikan, profesionist, e kështu me radhë, kemi pas në gjarje, shumë në gjarje sportive, sidomos olimpiada është kulminacioni i gazetarisë sportive, nga se aty është e tërë bota, dhe tjeshti pjesë e elitës së gazetarisë evropiane dhe botërore, është vërtet, është privilegj, dhe atë mu dhe kolegëve poshtë tjerë, si që është Mustafa, Denisi, Artani, tash edhe Amiri të cilin ua kemi marë, kanë pas rast të përcjelin këto nxarje dhe t'jen pjesë e këtyre nxarjeve, kështu që është diçka që vërtet vetëm përjetohet është vështirë të përshkruhet me fjalë. Definitivisht. Pas shumë ngjarjeve që përmendëm, por që edhe do përmendëm disa tjera kuptohet, ju vazhdimisht keni qenë komentator edhe nga jashtë, edhe nga studio, sigurisht. Si është të komentoni nga jashtë dhe si është nga studio? Na bëni atë diferencën pak, ajo më interesant. Tash një pyetje shumë interesante dhe një pyetje në të cilën nuk e di, a do të mundem ta shpreh gjithë ato me fjalë. Në kampionatin e fundit evropian në futbol, i cili që mbajtur në disa shtete, për e rëtëpar në 10 shtete, privilegjit dhe fatu jynë ishte unë dhe Artani të qëndrojmë në Bukuresht dhe në Amsterdam. Në Amsterdam, në stadiumin e Ajaxit, njëra ndër ekipet më të njohura, pas Realit të Madridit, kuptohet dhe Barcelonës,
e kemi komentuar takimin Holland-Macedoni nga Amsterdam Arena, apo Cruyff Arena. Cruyff Arena, Johan Cruyff e ka qeni futbolist të cilin unë e kom pas idhull, dhe isha ja vizitoa shtëpin ku ka lindur, a i ka investuar në Kosovë, ka investuar në Macedoni, në terenet të vogla sportive, dhe pos që ka qeni futbolist i mirë, a i ka qeni edhe gentili vërtet, ka qeni, por ka qeni edhe njeri human, nga se ka ndimuar të varfrit, dhe ka punuar shumë në avancimin e sportit, një moment nuk do të arroj asnjëherë, nëndë kori ka qenë në Berlin, finalja, Italia, Franca, kishte vazhdime, kishte penalti, asnjëherë se arroj aty ishte Fabian Barthez, portieri i Francës, dhe bashortja e ti, Linda Evangelisti, njërë ndër manekenet ma të njohura, aty afer ka qenë të vipat, ku kemi qenë edhe një gazetarët, dozdo aty kemi vendet, edhe vendet e komentimit. Amsterdami nuk arrohet asnjëherë, nuk arrohet stadiumi olimpik, stadiumi Berlinit, ku akoma edhe ato shtyllat të cilat i ka vendosën Hitleri famkesh, e di kush ka qenaj dhe cila ka qenë veprimtarie e ti, e kështu me radhë. Po, ju jepët mundësi, ju jepët kjo mundësi edhe gazetarëve të tjerë në vendin tonë, pos juve që ju ka dhënë, më intereson? Në këto privilegje ti të qëndrosh 35 ditë në Munich dhe në Berlin, të qëndrosh 26 ditë apo 27 ditë në Londër, të qëndrosh në Paris 35 ditë, më më vjen keq, po pakush e ka përjetuar ta. Dhe kjo është i privilegji madhë është, Aida, sa që... Definitivisht avanturat të shumë ta. Sigurisht, sigurisht, edhe nuk kam derë matë madhë për një gazetar se tjetë pjesë e këtyre eventeve për të cilat jeton bota. Merë me mend, një finale është kampionat botërore shikojnë 90.000 veta, kërkesa ka ndoshta me miliarda, e ne kemi qenë një nga ta 90.000 veta nga sa ka bota, 4 miliarda, apo 5, geografin shumë pak e njëftë, zderëgën pas dysh. Inderuar mbi 3 dekada gazetari televizive me shumë gritje dhe rënje. Ndonjëherë edhe lotë, edhe gëzim, sprova të ndryshme dhe mbi gjitha momente që nuk do t'i harroni asnjëherë. Çfarë do kujtoni nga këto 35 vite? Çfarë do kishi veçuar? Po, shif, une edhe një jetën private, edhe një jetën profesioniste e kam përjetuar shumë. Nuk do t'a harroj asnjëherë momentin në Londër. Une kam një shok të ngushtë atje. Dhe ai ka një kompani të veturave. Dhe fati ka dashtë kur ka shkuaj në Londër të jenë fëqinje të parti ndanë një mur me familjen e Rita Orës. Edhe une normalisht isha në vizit taj për çdo ditë dhe në një moment në dhomë ishmi gjithë, aty ishte edhe Rita Ora, viti është 2012, kanë qenë fillet. Sa po ishte filluar t'i pushton top listat në Britaninë e Madhe dhe a i shoku po më pytha, a ke ndezhu për një Rita Ora, thash unë, mduket, thash hembolist është, apo atlete mduket, ajo ka fillu të qesh për njerë, sa nuk urzu për i karikës, dhe ka që një moment që sa rrës njerë, edhe finalja kampionatit botëror, kur Zidane i mshon materasit me kokë, i mshon, ajo është një kuadri cili sjellet për çdo, po mendoj, shumë shpesh herë në për, e për internete, në për emisionet që ju kushtohen mundiale, vate, e tash kur jemi ke gazetaria, do në thotë, gazetari do tjetë i mirë, aqë pak po dalë ndështë apipyte, do tjetë aqë mirë sa do t'investon në vehte. E po. Asnjerë nuk do t'i arroj dy tituj. Njeri ka qenë kratët, njenin e kanë bëtë turqit. Kratët. Ishte dita kur Juri Gagarini kishte flutruar në hënë. Po atë ditë koincidencë, Lady Gaga mban koncert dhe gjatë koncertit të rëzohet pri karikës. Dhe redaktori e ka bë titullin, në përëndim ka redaktor vetëm për titulli. Redaktori e ka bë. Në ditën e sotme, para ka qka zhvitesh, Juri Gagarin flutërën në hën, ndërsa Lady Gaga mbajti koncert. Dikush flutërën në hën, ndërsa dikush flutërën nga karika. Tjetra kishte të bënë me sport, lunin Argentina dhe Turqia. Kush do të fitonë? Tangoja Argentinase apo Qoqeku Turk? Si haroj asë njerë këta tituj, tituj dhe të thotë, tituli e bën shumë ka të bën dhe të tërhek opinionin shikuesin për të apërcil materiali cili pëson, për cilin dështë të gazetari ka unë 5 orë, 6 apo 1 avë,
e kështu me radhë. Normalisht. Kam edhe shumë kujtime tjera, udhëtime, cilat është e pamundur gjithatë përmenden. Ka ndodhur më shpesh që t'jeni vetë, të përfaqësoni vendin ton vetë, apo edhe me kolegat të tjerë? Po, çdo herë kur kemi shkuar në bashkarisht me kolegat e redaksisë së sportit të Macedonëve, në kampionatin evropian, në samitin kontinental në futbol, do më thotë në Paris, kemi qenë me Artanin së bashku, ishte te drejtori, ishte Haruni atëherë dhe, dhe Mariani tash, ishte pyetje, a do të shkoni ni? Mariani na tha drejtori, që e falenderojshëm, hajde tha shkoni të dytë, shkoni. Dhe kemi qenë bashkë, kemi qenë normalisht. Jo çdo herë individualisht. Po, normalisht, individualisht shumë pak. Po. Shtëpia numër 1 e futbollit në Maqedoninë e Veriut dhe Komiteti Olimpik i Maqedonisë, si institucion më i lartë sportiv në vend në vitin 2017, ju kanë shpallë gazetar të vitit. Ishte kjo mirënjohje për punën dhe angazhimin shumë vjeçar në gazetarinë televizive apo jo? Po, Aida, unë falenderoj Komitetin Olimpik të Maqedonisë, që është instanca më e lartë apo institucioni më i lartë sportiv dhe Federatën e Futbollit të Maqedonisë, të cilat ma besuan këtë titull dhe ma ndan këtë titull, isha i nderuar, u mbajt në ambientet Aleksandar Palasit, ishte plot për plot, aty zgjedhej edhe sportisti i vitit, zgjedhej formacioni më i mirë, e postirash edhe gazetari i vitit, unë u nderova me një plaket si gazetari i vitit dhe nuk e harroj asnjëherë, atë mirë një e kam shumë të dashur, normalisht. Për këto më shumë se 3 dekada gazetari televizive, çfar ju ka dhënë dhe çka ju ka marrë më intereson gazetaria si individ? Gazetaria më ka dhënë shumë. Çka më ka marrë? Më ka marrë kohën, cilën kohë? Kohën që kam investu në profesionin për të cilin po them se e dua më shumë se çdo ken tjetër. Po flasme për profesionet. Po, normalisht. Ashtu. Ska pas çka të më merë tjetër, pos kohën të cilin ja kam kushtuar asaj, dhe unë besoj se i kam dhënë gazetarisë, asë sa kam pas mundësi, sa i kam pas potencialin dhe sa i kam pas mundësit, pra po them, po a lën një amanet, sa do t'investoni në vete, asë gazetarët mirë do t'jeni dhe asë do t'jeni dashur në opinion. Po, cili do t'ishte ai mesazh i juaj ndoshta që do ua kishi përcjell të rinjeve dhe gjithë ata që e duan sportin, por që ndoshta hezitojnë që të jenë edhe gazetar sportiv? Shumë mirë hezitim e përmendë, mos më ngurrojnë as pak, le të merren me sport. E dim sa shumë mirë internet kafet, vet interneti, kafeteritë ndryshme, rruga, çka sjellin. E gjitha këto, bari më i mirë për këto, ilaçi më i mirë për këto, është sporti. Të merren me sport, cilin do të qoftë, cilin e preferojnë më shumë, do të bëjnë punë të jashtëzakonshme, edhe do të derdhin atë energjinë tepërt, të cilin e posedojnë rinia, dhe besoj se do të bëjnë një potes të jashtëzakonshëm, s'pa ku prinderit do të kenë kokëdhëmbje më pak. Më pak. Sigurisht. Qartë. Sami, për këto më shumë se 3 dekada, si që përmendëm, gazetari sportive, sigurisht që në thelb e njëni sportin në vend, por edhe jashtë vendit. Ndalemi tek sportin në vend, në çfarë niveli e shihni ju nga këndvështrimi juaj, do kështë atë në sportin vendin tonë, dhe sa cilësohet, sa cilësor është? Po, shif, sportin sot është industria më profitabile në botë. Por mjerisht sporti. E sporti, sidomos futbolli, futbolli sot është ka kaluar në një stad krejt tjetër, ka kaluar në një rang krejt tjetër. Sot paret e pista lahen në ekipe futbollistike. Jo tek të gjithë. Sot bizneset e ndyta që bëhen, bizneset përmes të cilave vjen deri tek te paraja, shpejt, gjithë ata persona sot investojnë në për klube, jo pak e ndodhë, preferohet futbolisti skuadrës, ky futbolist pa tjetër të luan, e ndështë ai i cili është 50% më i mirë, ose 100% më i mirë saj, e ngrohë pankinën, pëse nuk ka menager të mirë, ose nuk ka menager i cili din të depërton,
edhe din ti për shtatet kohës. Kështu që jo gjithë, por me gjithë atë sporti ka kaluar në një rang krejt tjetër dhe ky është që është në vend sot ekipet shqiptare që ndrojnë mirë, kemi Strugën, kemi Shkëndinë e Tetovës, kemi Renovën e cila mirë, tash është në ligë të katërt. Gostivari po përgatit një ekip fantastik, e kështu me radhë. Kemi vajzat, mos t'i harrojmë, vajzat e Çajirit të cilat janë plasuar në xhiron e tretë në IHF dhe tash përfaqësuesi i arshëm është një përfaqësues nga Izraeli, nga Tel Avivi dhe është nder që vajzat nga Çajiri, vajzat e zotëri Bastri i harrojnë mbjamin si e ka, përfaqësojnë Maqedoninë as larg në një event shumë të rëndësishëm. Po. Unë nuk më mbetë e gjë tjetër, vetëse të falenderoj. Kena shumë, Aida, une shumë të falenderoj që të kujtua të më trashtis në emision. Kjo fletë që keni respekt dhe me edhe njerë një amanet kështu deri tek gazetarët. Investoni sa më shumë në vete, do të keni shumë ma leht ti thurni vargjet, do të keni shumë ma leht që të bëni tema të cilat ju flenë shpirt, e ndoshta nguroni t'i punoni, mungon shprehja, ose atë e gazetaria investigative, gazetaria gjurmues është gazetaria cila normalisht çdo herë ka qenë kulminacion dhe prap do t'jetë sigurisht që është koni i Dante Alighierit. Po, kujt doja kishi dedikuar këto 35 vite suksesit gazetarisë sportive? Po, normalisht familjes time ja kisha kushtuar, kur jam ka familja, për me edhe Batisa, e din ju gjithë një tragedi e cila na plakosi neve gjithve, jo vetë mu, edhe ju kini marra për shpirtit, por ishte, që thonë, prej Zotit e shkruar, ja dedikoj familjes time, ja dedikoj Leartit, i cilin nuk është më në mesin tonë, dhe ju e gjithve të. Po, nderuar, sigurisht që do ishte privilegj që të vazhdoj puna juaj ende me neve, por ja që tani më ju kanë afruar ditët e pensionit. Normalisht, nërë s'kanë betur edhe 5-6 ditë do kanë betur, une para se tasit kisha falendruar jesh zakonisht stafin udheqës, kryeredaktorën Migenën, Fatosin dhe gjithë tjerët të cilët merren me këtë program, dhe do të shkojmë një barë shumë të rëndë. Pse një individ, edhe pse nuk onë dështa vendi, e gjetë hapsir gjeti, apo gjeti, si të them kështu, u mashtrua, të më imputon një gjë për të cilën asë në vakum nuk eksiston, dhe shkojmë e zemër të thyër, por falenderoj kolegët ku 99% kanë qenë me mu, dhe unë kam dalë faqe bardhë, dhe këti program ja dëshiroj gjithë tatë mirat e kësaj bote, është një program i mirëfilt, por normalisht që do të edhe shumë të bëhet, do shtë atë jarit televizionet tjera si qenë televizionet, me pun dhe vullnet, por me pun dhe vullnet, si shtarë dhe me një ekip të mirë, normalisht nuk jaftan vetëm dini që kruni, sot gazetaria televizive është, gazetaria më ndërlikuar është, gazetaria mirëfilt është në gazetë, gazetaria intime është në radio, une në të trijat kam punuar, kam qenë edhe korespondent i Kosë, të vetën Suroj, zbashku me Seledin Gjizairit, e kështu me radhë. Shumë faleminderit për ftesën dhe një përshëndetje të përzemër. Vetëm nuk na tregove ku do ta shohim Samiu në të ardhmen. Në të ardhmen e mbarat, kam disa oferta, por le të mbeten ato sekrete, le të mbeten, unë besoj që nëse jo kulminacionin, pak ja kam gjetur atë vegzit që tojnë filin gazetarisë dhe besoj se po të takim shëndetin dhe gjithë vjo më dyshiroj, ta gëzojnë këtë shëndet që e gëzoj unë tash 4 ose 5 ditë para pensionit, normalisht që ka ndodhë nesër, atë e din vetëm a i lartë. Normalisht. Unë të dëshiroj shumë suksese dhe shumë shëndet fillimisht. Faleminderit. Kjo është primaria. Normalisht. Edhe pas pensionit na vish prapë me risi. Do të vim normalisht. Do të vim prapë në studio. Me gjithë dëshirë, besoj se kam lënë vend. Pa dyshim, pa tjetër. Sigurisht, dhe do t'ju shikoj, me ëndje do t'ju shikoj, dhe nëse ka ndonjë vërejtje, do t'a bëjmë
Mirë sekrete do të avojnë, po, do tjetë e mirë se ardhur, normalisht. Nga një profesionist ju janë normalisht, mirë se ardhur, dhe kritikat. Faleminderit për respektin, normalisht, besoj që ju do t'ja zbardi ftyrën t'i televizioni. Shumë faleminderit. Shprehur popullor që. Faleminderit për këto fjalë. Ska përse, faleminderit edhe njërë shumë për ftesën. Faleminderit. Atëherë mirë të dashur, ne këtu na përmbyllim këtë bisedë kaq të këndshme dhe emocionuese, do kisha thënë, me ikonën e gazetarisë sportive, zoti Sami Ademi, i cili edhe pak ditë po ndahet nga televizioni jon, sigurisht do pensionohet me një shëndet shumë të mirë. Ne urojmë që ta ketë prapë shëndetet dhe të na vjen prapë me ndonjë minirisi të vogël, sepse e di që nuk rrin rahat Samiu. Ne këtu bëjmë një ndërprerje shumë të shkurtër me një pikë muzikore për të rikthyer sërish në studio dhe për të vazhduar edhe me një kronik të përgatitur. Qëndroni me ne.